Moma je špis. Je. I Google. Zoli špis dritani. Je. Junca, edhe dy. Uje me shim. Kam. Sjeri. Ty do t'aj abdorem. Ma abdorem. Ti je. Mirë. Ti e kemi. Kemi dhe gjithë dhe rrëtë të vërë. Kuni në shumë. Kërë dhe kërë të kërë një lëri. Pa të zonë shtinë e. Dritan. Hajde mu me. Ma e tregoj të rrugën. Se ti e di rrugën. E lëmë të në kamët. E ju në zotë në shumë. Hajde mu. Më vrej ku shpia? Shumë falem në e vrej. Shumë falem në e vrej. Kemi të rëdo në kushin? Në rëdo të zëllë dhe isha në... Ka të qifti, mama dhe pëshin jetë një rëmë. Po, po, po. Mirë është? Ha? Shumë falem në e vrej. Më mirë se e vrejtë ishte. O, në në kje shemë. Në rëjtëve dhe fejtë dhe dhejë për jashtë për zëllë. Se... Po të merani të me prapë në zajtë gjithë marinon. Falemnerit shumë, shumë për jush. Ajo me shumë për jush. Banjë në mire në mbërgëm? Po të mire. Mire banjë? Shumë për jush. Një shumë në rumë. Që të respektim dhe të vejkëm atë smutë? Po pa tjetër, falemnerit. Ajde, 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 Harë që të dhurë alën që është në të dhurë alën që është në të dhurë alën. E të rritë momë. Ullë të imër që në të rritë alën. Hajde, hajde, ullë, ullë. Ma në ullë. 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 Të djetë këtë gjeri. Të gjeri. Ja, ka dhe libër më, ha? Të shetë dhe një të dhurusa. Të shikoj që më të dhurën të gjithë. Sheda dhe bashkiste janës dhe më të. Mome të posha kazë, nuk e kam e të kishë. Jo. Se më majtë e dorën kur dhaj e në dërë. Jo, kalem e. O, kalem e. Kati. Kati ku. Se majtë e dorën? Në nëjë gjithë ashtë në gjithë gjithë. Jo, vje keqë. Në të bejtë të mundë, ose më rëzit. Kalem e. Shumë, shumë prej nëshë. Po zotë rujtë zotë i nëjë shalë, se kini menu në vërtit, kini menu të mëmë, u dhëmë zotë i shnetë, e jirë, e jarë e bjëllë zotë, marë e mire i shalë, zotë i nëjë. Po zotë. Të roni, e pitoni, gjithë e shalë. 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 Paka shumë së kapër është më dhjo të dhjë. Këtë amëso shalën. Këtë shmatë i më shalën. Këtë shalën të... Jemi shumë të nëtë. Gjilohë me shpesime në mësë. E ke borësina unë të rrush në koshë. Të zatë i vërru i të shalën. Kemi shokën shpinë në zatë. Në gjithë për shalë. Këtë shokë e i që ke morë shalë të thotë. Më në fundë që veria e rëdi në binarë. Në rëndaj një shumër të tukë. Që në së pipër, hajtë pa. Se pipër, sa për të bëjë shumër të dhe shumër? Ja, pa tjetër, pa tjetër. Në bajnë të të në? Ja, pa në së. Në bajnë të në? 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 Në bajnë të Pas vetëm zime të kështu. Bokët, bokët. Me nota si e me nota? Si isha të sami e, me dhjitha. Dhjitha. Jene i nëndë? A bravo. Po ti si e me nota? Si e me nota? Si e me nota? Si motra po i qitë më... Si është me nota? Dhjitha?
Ishe prindit janë pa qef. Kam bo maksimumin, tani janë pa qef. Ta që si me ndonë? Po së more dhe jetë asot, dhe po së mush e plot të, nuk do të eshë mundësi të jo mush dhe tyre shpirtin edhe t'ju këthesh borgjë gjithë. Në dhjeta. Gjore bre. E qaj si e shpërgzim? A di gjore. Dhe shumë më kjo t'inje. Ka bozodin në shpirtin e e hëndër nësër. E ka shpërgdo një Në shisa të bukur janë bërë një vire ndezë, pas të bërë një vjetë, gjithë të lotë gëzimin dhe ishë probleme për? Kësha? Kjo, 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 kjo të mësoj më shumë për. A të mësoj të për? Kjo, kjo të mësoj më shumë. Në më rikë në të falda për qka, si qka më? Qka është marrë dhja dhjetë, s'ke nga lukare, shirë, merë shumë nga mërë. Gjove, ato të dhomën atje që i ke të shti dhe dhomën vete, do të pagush tull për tull, dhjet për shdo tull. Se ndryshe, aty në kasove dhe shumë. Aty në kasove dhe i marrë një këmë, të dy e dhomë. I në kasove atje. Po të qaj, janë palë qenë mësot? Se si më bukët, dhe në pan drejtë për dhomën se... Nesë në shikyr që po qa edhe shpinë e ke, se qa është kur s'ke shpinë është të problem. E zotë që jo falem në e qonë, shumë falem në e për e tim, si kërë ministrin e për që kërë. Për dhe pas ne i bo të tyrën, nuk kemi bo asë jo më shumë si në tyrën. Njëri mirë. Da gjena në rosa në fliqë. Hajde. Ja do bëjmë fotografi më me këtë gjithë. Hajde me lali vogël këtu në mosë. Hajde gjithë, hajde. Hajde më të apër këtu. Hajde gjithë, hajde më gjithë. Hajde të të poshtë. Hajde të të poshtë. Hajde të të poshtë. Ja me atë të janë, ne. Këtë të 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 Ja, shohim më një. Në më jamë e ndë. Bravo. Të një një. Bravo. Tani. Bravo. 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 Pane, kam zonë, bërë. Mërësi, kapë.